Ebu Hanife rahimullah, i cili jetoj 70 vit, në vitin 150 të hijretit vdiq Ebu Hanif, jetoj vetëm 70 vit, vdiq në Bagdad, transmetohet nga ai që vetëm në vendin e vdekjes e ti i ka kri 7000 hat. Për këtë arsye, nëse e morëm një matematik, dhe e cikon Ebu Hanife të kështë fillu të lexon Kurani Kerim prej moshën 10 vjeqar, 60 vjet, çdo katër ditë i ven me boni hat. Na transmeton nga një nxënësi i tij i cili e pas njonin duke lexuar Kurani Kerim bukur lexonte në xhami, tash i qova ishte Ebu Hanife. Tash ta krije namazin dhe ta pres që t'jape selam dhe ta pyeti një pyetje. Ta e lexoj njëtë katërën e Kur'anit, thash do ta krije, vazhdoj, ta derisa me një reqat e boni hat me Ebu Hanife. Për këtë si e thuat, se tre njerëz janë ata që e kanë bëhat me gjatë jetës e ti në namaz, Temimet Deriu, imami Teravis, i propozuar nga Omer ibn Khattab, Othmani ibn Affan, në qabe mas me kamit Ibrahim, e ban një hat me namazin e vitë të rritë, dhe Ebu Hanife, Ebu Hanife lexonte dhe shfletonte librin Allahut.